Dy javë pas marrëveshjes së arritur me ndërhyrjen e ambasadorëve, reforma zgjedhore bllokohet sërish. Këtë herë shkak është bërë procedura si zgjidhen anëtarët e KQZ-s. Opozita ka propozuar një mekanizëm të ngjashëm me atë të ngritjes së organeve të vettingut, por me një komision jashtëparlamentar dhe pranë avokatit të popullit, Erinda Balanca, e propozuar në këtë detyrë nga Partia Demokratike 3 vite më parë. Por majoranca e ka kundërshtuar këtë model. Një formul që garanton nga ana tjetër një shqyrtim të pavarur dhe jo politik të kandidaturave është një formule cila u kundërshtua nga majoranca socialiste pa asnjë arsyetim. I intereson kapja e plot e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në të tre organet. Mu shpresoj që ata duhet reflektojnë se ata nuk mund të zhbëjnë parlamentin as që komisionerët të zgjidhen jashtë rrugëve parlamentare. Por opozita ka kërkuar të ulet edhe mandati komisionerit për zgjedhjet nga 7 në 4 vjet dhe mandatet e organeve të tjera të jenë 6 vjet nga 9 që ishte parashikuar për komisionin e ankimit. Gjithashtu Partia Demokratike ka mbulur që vendimet kryesore në KQZ të merren me shumicë të cilësuar. Të gjitha këto propozime të opozitës kanë bërë që socialisti Gjiknuri të deklarojë se në këtë situatë më mirë ruajmë KQZ-n aktuale. Ai që është qëllimi jo vetëm i dakordësisë, por dhe gjithë negociatave është që garancitë ekzistuese në kodin zgjedhor për opozitën dhe për interesin publik ka shi një majorante që shkatron zgjedhjet për interes të qeverisë, do të qëndrojnë dhe do të rriten kod zgjedhor, por nuk mund shkojnë më pak. Dhe kërkon në mënyrë të verbër kapjen e të gjitha organeve. Ata kërkojnë përsëri mandate 4 vjeçare, siç janë sot mandatet të komisionerit dhe nën komisionerit, pra praktikisht duan të kthehen te KQZ-ja aktuale. Është më e ndershme ndrim të KQZ-ja që kemi. S'kemi pse bëjmë gjithë të debat. Majoranca ka qenë komode edhe me kodin aktual. Në draftin e shkruar nga ekspertët, parashikohet që anëtarët e KQZ-s zgjidhen me 84 vota dhe marrëveshja e 5 qershorit sankcionon se opozita do të marrë zëvendës komisionerin dhe nga dy anëtarë të komisionit rregullator dhe atë të ankimit. Problemi qëndron si garanton opozita anëtarët e saj duke qenë jashtë parlamentit. Për këtë arsye Partia Demokratike ka marrë modelin e vettingut. Thirrjen për kandidatët e shpall avokatja e popullit e cila bën edhe vlerësimin e kritereve, por ndryshe nga vettingu, nuk është një komision parlamentar ai që zgjedh anëtarët e KQZ-s, por një komision që ngrihet nga avokatja e popullit, ku majoranca ka 3 anëtarë e opozita 2. Ky komision bën listën finale të anëtarëve të KQZ-s dhe ia çon parlamentit vetëm për votim.